29-vjeçare nga Kosova lind fëmijën e saj të 16, kur martova me uruan një mahal. Një 41-vjeçare nga Prishtina, Bepi Gëka sjell në jetë fëmijën e saj të fundit i cili vjen pas 15-17 zanive. Ajo rrëfen në mediat kosovare se 7 zania saj ka qene pa planifikuar dhe se lindja ka ndullur aqë shpet sa nuk ka mundur dhe s'ka posur kur për të shkuar në spital. Katër i kam linë në spital, të tjerë në shtëpi, në ndimin e Zotit dhe të Virës. Vira më ka ndimu, më mirë në spital se në shkujdisi më mirë dhe pritja më mirë, të regona jo. Na ndisni duke bërë subscribe kanalin tonë që të informoheni për lajmet më të reja.